të ndërhyjnë me urgjencë për çështjen e borxhit të kësaj qeverie të papërgjegjshme. Borxhi dhe detyrimet e kësaj qeverie kanë arritur në 107%. Dhe nuk ka asnjë kufizim në shpenzimet e luksit, shpenzimet abuzive të qeveritarve. Vetëm për festivitet, nga fondi rezervi Këshillit të Ministrave janë marrë 700 milion lek. Janë marrë pra 7 milion euro janë dhënë Ministrisë Kulturës dhe Bashkisë Tiranës. Në kulmin e krizës, në kulmin e rritjes çmimeve, ka ardhur koha që të zbarkojnë dhe të rikonsiderojnë largimin nga artikulli 4 dhe marrja në vëzhgim të plot të gjendjes ekonomike financiare nga Fondi Monetar Ndërkombëtar. Përndryshe, Shqipëria do jetë po ecën e sigur drejt një kolapsi të rrezikshëm ekonomik me probleme madhore në një të ardhme të afërt.